i gjithë informuari, El Habir. Allahu përmendet si i gjithë informuari 45 herë në Kur'an. Ky emër herë shfaqet vetë e herë i lidhur me ndonjë emër tjetër. Për shembull e gjejmë, ai është shumë i kujdesshëm, i gjithë informuar. El-Enam 103. Më tregoi gjithë dishmi, i gjithë informuari. Et-Tahrim 3. Allahu është i gjithë informuar, hollësisht e di çka veproni. El-Bekare 234. Kuptimi i këtij emri është i lidhur ngushtë me emrin El-Alim, i gjithdijshmi. Megjithatë, ai përdoret më shumë në kontekstin e njohjes së sekreteve nga ana e Allahut. Allahu i lartësuar thotë: "Askush nuk mund t'u informoj si ai që është i gjithë informuari." Fatir 14. Prandaj ky emër nënkuptohet sa herë që Kurani diskuton faktin se si dituria e Allahut përqafon gjithçka, të dukshme dhe të fshehur, dhe se si asgjë, pa marr parasysh a është e dukshme, a e padukshme, nuk i shpëton dot njohjes së Allahut. Një aspekt i diturisë son se Allahu është i gjithë informuar, është fakti se ai di hollësisht gjithçka që përjetojmë dhe veprojmë. Kur Allahu na shpërblen në këtë botë edhe në botën tjetër për veprat tona, këtë e bën duke e njohur çdo aspekt të asaj që mbajmë në zemra. Në ditën e gjykimit, Allahu do të na i bëjë të qarta të gjitha. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza dhe të tubohet, të dalë në shesh, ajo që ishte në gjokse e atë ditë. Padyshim Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. El Adiyat 9:11. Vetëdija se Allahu është i gjithë informuar për veprat tona në nxit drejt mirëbërjes. Vetëdija se ai është i gjithë informuar për dobësinë tonë, nuk duhet na shty të hezitojmë t'i lutemi atij për ndihmë. Vetëdija se ai është i gjithë informuar për mëkatet tona, duhet na inkurajojë t'i drejtohemi atij si pendimtar të sinqert. Ata që komplotojnë dhe skemojnë në fshehtësi, duhet ta dinë se Allahu është i gjithë informuar për intrigat e tyre dhe është ai që mund t'u aprish planet e tyre qëllimkëqia. Allahu i lartësuar thot: "Po, Allahu ata i ka rrethuar, nuk mund t'i shpëtojnë." El Buruj 20. Emri i gjithë informuari, Habir, në referencë ndaj Allahut, e gjejmë edhe në ajetin vijues. Ai krijoi qiejt e tokën dhe gjithçka që gjendet ndërmjet tyre brenda 6 ditësh. E pastaj mbizotroi arshin. Ai është i gjithë informuari. El Furkan 59. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam di më shumë se kushdo tjetër për Allahun e lartësuar. Nga të gjithë njerëzit, vetëdija e tij për Zotin është më e shëndosha.